prej disa ditë shvendi është përfshirë nga vatra zjarit të cilat vijon të inaktive në disa zona. Si pas drejtorisë emergjensave civile, gjatë 24 orëve të fundit në qytetin e Shkodrës janë shënuar disa vatra zjarri, ndërsa gjatë pas ditës të sëshnunës, zjarri ka rrezikuar seriozisht disa banesa dhe varrezë të fshatit Bërdis në Shkodër. Flakët janë shuar pas ndërhyrjes së zjarfikseve dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë si dhe banorët e zonës. Pretendohet që me një cingore mund të jenë shkaktari i kësaj bajegi shumë shkënjë e madhe, por faktorët janë kryesor është era edhe thatësina të zjatën, që po na ban me nej pak qutë me këtë punë, sepse na dëmëton dështë të mirat materiale edhe në këtë rajon ku jena janë vorët e gjithë katunit me i fjallë. Këtu mund t'jenë nbi 15 hektarë, tha mund që 15 hektarë, pa tjetër. Për edhe për banese ka pasë të shifi këtu, dy banese t'ju avit, ju avit gadi deri në mi fjellë nërtesë, ka prek nërtesën, po falë forcave të policiset nërhyres që janë të të zjarfikseve, u ba mujtën kena asimilu, kena zhduk. Në orët e vonët të sëpremës, flakët kanë djegur rreth 1 hektar shkurë pranë fshatit Beltoj, ku janë rrezikuar të digjen dhe varrezit të fshatit. Ndërhyrja e zjarfikseve dhe banorë ka neutralizuar vatën e zjarrit edhe pranë kanalit të Shtodrit, por në Shkodër prej 3 ditësh vijnë të jetë aktive vatra e zjarrit, ndërsa situata paraqitet problematike, pasi zjarfikset e forcës së ushtrisë nuk mund të ndërhyjnë nga toka. E vetmja mënyrë është nëpërmjet ajrit. Në fshatin Gruemir, Malcia e Madhe ka rënë zjarri në një sipërfaqe me bimë medicinale. Pas ndërhyrjes së zjarfikseve, flakët janë shuar. Sipas pasojë zjarrit, është djegur një sipërfaqe rreth 1 hektar me bimë sinale Sherbel. Specialistët e emergjencave civile janë duke mbajtur situatën në monitorim të vazhdueshëm në gjithë vendin, pasi rreziku i zjarrit për shkak të temperaturës së larta është ende evident.